Në fshatin duke gjiniri të Krujës, vërhet nga do një situatë alarmante, pasi pirgjit e mediv urbane pra këti fshati, janë këthyrë një situatë shqesuese për shëndetin e banorve. Këto pirgjit kanë shtrirë grumuj, deri pranë bregdetit. Si pas banorve, mbetit vingat e gjitha zonët për rreth, dhe në disa rase digjen, ndërsa banorët mbajnë të mbyllur e dritaret nga era e rëndë që përhapet. Banorët janë ankuar në disa rase për asnjëri nuk është kujtuar të marrë masa për të parandaluar këtë katastrofë mjedisore në zonë. Mbetit që gjendën këtu janë të shumta për nga origjina, si ato spitalore, të fabrikave për rreth dhe gjithfarë mbetesh të tjera që shkaktohen pikërisht në një zonë të fshatit Dugagjin i ri, që është një xhep ideal për depozitimin të tilla, pasi duket si një zonë fshehtë. Paktën ti grapos, thellë fort, eh? Ati më lejsh, ose dhe beshi diska, se jo, të hanë milan në fujtë godit shumë. A në së mund një krejtë, kur finë zjedhjet, vjekë shpijë atë lutë, të ullet në kam krejtë, të ullet në kam kështë të hotë, dhe thotë, hajde, si do të bëjmë ta, do bëjmë ata, si se në zbonë, ja. Të vinë të thomonës, të vinë të mamurit të vinë, se jashtë e fatë tjetër, duka që i një bufë nefit, vinë në grubohën e tjetë dhe digjë në të, në në mbi të jera e metorinave, komplet, në mbi të jera e natët se, në bëjë të jera papave. Po blinë në të janë një i shmrazin, kanë në caktur një venë, i shmrazin në nej, e një i djegin. Ato e në të këtë mjesë, bëjë një glezesë. Me ardhin e kësinës në zetë, situata rëndohet akohë më tepër, duke rrezikuar për hapin së mundive nga infekcioni që ndodhen në grumujt të mëdha të plerave që dekompozohen në natyrë.